Світлана Гадаль. Є ж контроли. Në fakt se pati tensione edhe gjatë paradites, Klodian, për para ambjenteve të bibliotekës ku policia u desh të ndërhynte, pra protesta nuk ka qenë edhe aq e qetë, le të themi aty. Jo, fillimisht, them drejtën, edhe në njoftimin e shkëmbarëm nga Partia Demokratike e Shkodrës bëhej fjalë për një protest paqësorë. Ishte theksuar se do të ishte një protest paqësorë, por sot kemi parë disa tensione, sidomos tek ambjentet e bibliotekës së Shkodrës, aty ku po bëhej konstituimi i këshillit të ri bashkiak. Ka pasur pra disa incidente. Ishte dy-tre raste ku ka patur përplasje mes forcave të policisë edhe atyre forcave të ndërhyjme së shpejtë me protestuesit e Partisë Demokratike. Për një moment situata u qetësua, por sërish kishte tensione në momentin kur mbledhja përfundoi dhe këshilltarët